لتنذر قوما ما أنذر آباؤهم فهم غافلون. Thonë Allahu Gjelle Gjelaluhu, a në shumë raste, në shumisën e rasteve, popojt të cilët i kanë ngoqër timën e pengamberve, edhe pengamberit tonë, në shumisën e rasteve janë gjithë nga flep. Qka gafil? Gafil, qka nga flep? Kërë i thonë, cëllë njeri janë gafil? Qka të me thonë kjo fjo? Gjëmo. Fjallëja gafil, në gjuhën e Kurani Kerimit, dhe e përshkru një njeri i cili, në rrugën e vetë, të cilën e ka hartu me mri peni venit në ven, së në arrin të rinë qështë. Që kjo është gafil? Gaflet, që ti i thuj. Definicioni i fjales gaflet, fjales gafil. Një njeri edhe një arpe përsëris, një njeri i cili e ka hartu, e ka saktu një rrugë prej venit me shku dherin ven, e së në e ka arrit. Pse së në e ka arrit, a thu? E që ta shdu një ditra shembuj, me pa këta se shka ka mrejna këtu. Njoni e ka morë kerrit, edhe me gruën, anis me shku në Agjillëk, anis me shku në Deti, anis me shku në Liqej, anis me shku në Zal, anis me shku ku me dit, në koncert, anis të më falis e Arova, më së në shku e posht. Edhe, ja ka shlu zonin, një kashore, ati ka së forin nga të ati, ja ka shlu një hajgjat dushin e ka lishu. Edhe më abet, por unë më abet, teri me një vend, dikun të bo më abet të ngu muzika në prek, shumë muzikë interesant, shumë muzikë interesant, Allah, Allah, qeftelia. Kejt ka harru se kam rritë e semafori. Kejt ka harru se kam rritë e loma. Mas lomës, më njëherë, e dhijet më në lamë kuqët si të hishë, në pikana gjasë apë pikana shmajtë, shka të gjonë. Që kjo i ka ndonë semafor? A mundu mu arë si e tu mas të nëse une, nuk e kam u shfarbe ti une, vëve, kërin, jaguare, veç me prek milën të, kështë një tëtë mi prek, po mi prek, po da, ma si ki prek, shka me të bo? Mi pat prek, po da, ma si ki prek, shka me të bo? Shka ka po ki njeri? Akon nga flet, që ki akon nga flet në ullë. Ndërë, sa mundet me qenj njeri nga flet ndërë? Po, diloj da, bile dhe ki ka flet. Njoni ka fleti me qëllim, njoni ka flet pa qëllim. A i ka fleti me qëllim, thot njoni, e, mëra vla, po, se po që 30 veç i shkoj, që të lafe be? Që të lafe? E po, shka me nejtë mo, këtë që të fjallë? Po mirë me lave jam, që 30 veç i unëshë në sofër, shka ati? Që 30 veç i unëshë në sofër, shka banë? A mu i dëshme më kalzu që 30 veç, a më një kipo, këtë që të rësen për gjithë, për di që të rësen në sofër, që 30 veç buka, po, e pëse për unëshë pra? Që 30 veç bazë në sofër, pëse për unëshë pra? Që 30 veç ditër e bajrami, shka po dhuj e këdosh bajrami, e pëse po dhuj pra? Që 30 vetë në Ramazan puninon, pëse puninon pra? Që 50 vetë në gjami imomi elhomin e kënon, e pëse spendron pra? E që do fjalde, islamin jemi të spjegu, kurani kerimin jemi të spjegu, e pa ato shka pëthojnë, do pëthojnë, unë e mruna zë. Mruna zët me ra me flet e me marë gjumi pa muzik. Unë si më stakem të veshe ati, së në fle, mozalla, së më zanë gjumi mozalla, do të rishti, do të reja, animo do të reja, ku ku pa muzik, runa zot. E po mirë, po pravë muzik, parnat muzik, sonte, muzik, shka u po pra? Kjo sa është pra arsjetim, kjo sa arsjetim, kja një loj gafletin dërës mrena, loj i ditën e maj rezikshëm, dhe njonin gjami këtu, edhe ka punu qatë shumë, për verës si po poli, pak me gjithështë e Ramazan dinit, qatë shumë i ka gra punës pin saban pushë, nuk kalon fije energjie për dersi një orë me ngu, të hushmit, më një ha. Shkoj. Ndoko që kam ngu be hoqë, po hitës kish në një. Më do kështu jam dhut një kejt, ama, gaflet. Gaflet. E këtu të dersi jonë, shtë i bukëthejnë. Këtu në jetin tonë gaflet, shka do me thonë. Në këta e spjegu më popël, gaflet popëli. A këtu në jetë, shka ki gaflet e ajeti, shka ka Allahu Gjelle Gjelalu për qëllim. A thonë, do, janë do njërëzin di pjevë, do janë interesu me shpëtu vetë vetën, me futjen e vetë vetës në radhët, e islamit në këtë dunjo, a do kësa i pune, do kanë ranë nga fletë, do kësa i pune si kanë ranë mas heqë. Do kësa i pune si kanë ranë mas heqë. E që tash pra, ku shë ka renin? Hadithi Muhammed Mustafa sallallahu alaihi wasallam, ka thonë, të nasu një jemun, idha me, fe idha me, me të në të bëhu, njërëzit janë të në gjumë, ka thonë, njerëzit janë në gjumë, kur desin, ju del gjumin. Njerëzit janë kejt të fletë, kur desin, ju del gjumin. Shka u mërë dhe shkish par hadisi ki, e nëzme dal gjumi kur desin, e kur desin shbilet, zë gjumin, a kështu i kimi pa njerëzit.
Dhe jo, nuk ka kjo filozofi Hegeli, dhe jemi dashur. Nuk ka kjo filozofi Engelsi. Kjo dini Muhammed Mustafa sallallahu alaihi wasallam. Këto fjalë din mi fol mësusi i cili prej Allahu xhalla xhelalu ai mësum. Këto mësus na shka mësojmë në tokë dim si muhabeti. Ka thonë nasu ni jem. Njerëzit janë në gjumë. Edha ma matun të bëhu. Kur t'ju dalë shpirti, qohën për gjumit. Shka marrë ki fjallë këto? Në zëmë gosë o gjafen. Njëherë ka vakt. Njëherë kjo tishka për e spjegon, imi dve dishëm sa është për një me. Në muslimanimi, edhe na imi ndinin tanë. E shka për rasullë mëllë në këto? Ama njëherë kjo kohën se ka, imi të i melë dohur ma të zetin ka njëherë. Kur ti bitis me atot 24 vetë, du të mi prit 29 të rritë boje, e këni qanë? Drunin 29, kur ta mellësh 24 vetë, du të mi prit të rritë boje të parën herë. Hizban, 24 vetë në borë, pa fritë, pa kokra. Po e ka një të mirë, 400 vetë masën e s'ka nevoj me shkullë mos e për vetë banë. 400 vetë me rralë, ki e sapë me mirë. Se prej të gjepën i një are pak, se nuk e ka kjo arenim t'i shka për e thunë, ama vojnë, a pa do t'i këthemi kësaj na. Po mirë me vlau, jemi dashën. Jeta është e garantume. Jo. A mund të si me vdekë sante? Po. E kur të ne kalzomë si? Apo përgjigjës? Kur ti të ne? E vazhdojnë gjali. Po e vazhdojnë gjali, po gjali u dhe ne vetë e vazhdojnë për në gjennet. Nuk e vazhdojnë u dhe në tonë, o babashko. A i vetë hinë vërën e vetë. A i vetë bodhë, ja i mirë, ja i keqë. A i për punë të vetë e përgjigjët ne, se nuk përgjigjët për ti, o vlave jemi doshë. Ka dalë një herë. Kjo shka është? Gaflet. Kjo a gaflet. Unë vetë po e baj një punë, mës të baj një punë. Po e baj një punë, mës të baj një punë qëtër. Aha. A i qëtër i shka sa musliman hiqa gje, shkone e punën një punë me famë të cilës ja shofin, kejtë bota me generata e generata hajrin. Që për shemë? Shkone e banë kompjuterin. Mjetë i cili këtë botë gjemo. Kompjuteri është mjetë i cili kësaj bote i ka dhonë hapë. Një hap për një herë me këti nimi vjet. Mas paku. Një hap nimi vjet. Ama në bandi kushta jetët nimi vjet. Kom me një hap me e ka përsi. Qiket e ka bo kompjuteri. Ndë një osër. Kushe di, kushe di. Se di, që kam i bo. Një hap dhe të shekuj. Të para. Ka hezë dë njoja me këta. Mirë po a i ka metë apë. Qing qang. A qing qang i ka metë për në gjehenem. Pse kështu? Dëpë ka njënje e on. A trazu. A fresku, qka lipët prej ati si njëri e ka qitë në shesh, jav ka afru botës. Në anën qëtërës medaljës islamit, medaljës njerëzijës, medaljës veprimit njeriut, në fushën e zbatimit veprimit ati, në anën qëtërë e fshime medalja, palule. Ska në shkujtë kur gjonë ta. Nuk ka interesu me e qutë të rinë qësh, me shpëtu vetën. Ka përnu me shpëtu dhije, në vendë se me vojnë sa, a njëri a gjithë të manapoli do anin tanë, për gjithë ditër me kalem. Vë qështë njërë letrën ati, dida kika, që rezultat. Në vend se me të bojë analizë e gjakut për 4 dit, tak pikën e gjakin gjisht, tak kompjuter, lullit, kompjuter, o no. Që ka që kje hemoglobinin, që ka së limitacionin, që ka këta, që ka të rëzët e barë, që ka shku, që të hashku të shpija. A mirë. A ma shka me bo, a i mas kompjuterit ku ka met? A i mas kompjuterit ka met vegële gjehnemit nesër. Njënë e nënë e ka kri, qetërën nuk i ka ra mas, edhe vet.